BCTV-a sigurohet gjithmonë të sjellë inovacione, Katerina, dhe kur flasim për inovacione të vitit 2020, sigurohemi të sjellim produkte të cilat punojnë fare shpejt, pa mundim, nuk shkaktojnë as aroma, as papastërti në kuzhinën tuaj, ju lehtësojnë punët e çështme e rëndësishmja nuk zën shumë vend. Sot për ju kemi sjellë një prodhim të fundit të dhjetorit 2020 nga Home Vero, lideri i prodhimit të enëve të kuzhinës italiane. Bëhet fjalë për këto tostiere, të cilën ne kemi quajtur kokuqja më e fundit në BCTV, e cila ka ardhur perfekt edhe është ideale për sezonin e festave. I bëjmë një dhuratë vetes tonë, patjetër stomakut tonë, por patjetër pse jo? Mund të jetë një dhuratë fantastike edhe për të dashurit tanë. Për festat e fund vitit është ide e mirë, se me thënë të drejtën, kur afrohen festat e fund vitit, vërtet është kënaqësi të dhurosh, çështja është çfarë të dhurosh. Shumë e vërtetë. Edhe është mendim që zgjat edhe të lodh. Kështu që na ndihmo pak, ja vlen që ta bëjmë ne këtë dhurat tek miqtë tan. Patjetër që ja vlen, Katerina, dhe madje më lejo të them, shumica e dhuratave që bëjnë, pavarësisht se sa më shumë dashuri dhe vështirësi i gjejmë, përfundojnë diku në një cep, sepse jo gjithmonë arrisim të gjejmë guston e personit tjetër. Por ama një gjë është e sigurt, të gjithëve na pëlqen të ushqemi mirë, kështu që jam e sigurt që kjo tostiere kokuqe do të jetë një dhuratë ideale.